Shikues të televizionit sot 7 përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin e lajmeve, në këto lajme do të ndiqni. Pasi sot 7 trajtoi problematikën e pluhurit në rrugën Unaz, kemi kërkuar një përgjigje dhe në bashki kjo e fundit deklaroi se nuk është përgjegjësi e saj, por do të gjehet një rrugë zgjidhje. Në kuadër të 68 vjetorit të lindjes së piktorit Gjergj Lako, i cili nda nga jeta një vit më parë, qendra kulturore Pogradec në bashkëpunim me vajzën hapën një ekspozitë të titulluar Lindjet e Lakos. Kurtun shkarkimesh kanë përfshirë bugun e Drenovës, kjo pasi në ambientet e të burgosëve është gjetur një sasi lëndë narkotike e llojit heroin. Nga Korça, ministri i bujqësisë Edmond Panariti u shpreh kënaqur që po hidhen hapat e para mes opozitës dhe mazhorancës për dialog dhe zgjidhjen e ngërçit. Mirë, shkojmë në mënyrë më të zgjeruar me lajme, duke u ndalur fillimisht në Pogradec, pasi sot 7 trajtoi problematikën e pluhurit në rrugën Unaz, ne kërkuam edhe një përgjigje në bashki. Kjo e fundit të deklaroi se nuk është përgjegjësi e saj, por do të gjehet një rrugë zgjidhje. Mbi shqetësimin që televizioni sot 7 ngriti 2 ditë më parë në lidhje me pluhurin që ngrihet në Unazën e qytetit si pasojë e kalimit të kamionëve, qoftë atyre që kalojnë tranzit apo qoftë kamionëve të firmës së Pevlaku, që bën punimet në hyrje të qytetit Pogradecit, ne erdhëm dhe u interesuam pranë bashkisë Pogradec, qoftë tek inspektorati mjedisit, qoftë tek zyra e punëve publike, për të marrë një përgjigje se çfarë mund të bëhet për të minimizuar sadopak sasinë e pluhurit që ngrihet, që do thotë lagjen e rrugës nga autobotët me ujë. Në të dyja rastet kemi marrë përgjigje që nuk është përgjegjësi e bashkisë Unaza e Pogradecit, pasi në pronë është e drejtorisë rrugëve nacionale dhe nuk është e bashkisë Pogradec. Por nga ana tjetër kemi marrë një konfirmim se mund të zgjidhet në mënyra të tjera. Nga ana e drejtorisë shërbimeve publike na është thënë që firmës e cila do të fillojë dhe spërkatin e rrugëve të qytetit në datën 14 prill do t'i kërkohet që të paktën të bëjë dhe një spërkatje të rrugës Unaz, ashtu si do të kërkohet në mënyrë miqësore edhe firmës Pevlaku që autobotin e saj me ujë ta kalojë të paktën 2 apo 3 herë në ditë për të lagur rrugën Unaz në mënyrë që të minimizohet sadopak pluhuri që ngrihet gjatë ditës dhe që sigurisht e bën pamundur jetesën e banorëve në atë zonë. Megjithatë, institucioni bashkisë thotë që kjo nuk është përgjegjësi e bashkisë për të bërë spërkatin apo lagjen e rrugës me ujë. Zgjidhja përfundimtare shikohet fillimi i punimeve që pritet të nisin brenda pak javësh për ndërtimin e Unazës, që të mbyllet një herë mirë ky problem. Por megjithatë, derisa të ndërtohet plotësisht Unaza, bashkia na ka thënë se do të mundohen që ta zgjidhin në mënyrë shoqërore apo edhe në mënyra të tjera për të minimizuar sadopak pluhurin që ngrihet në Unazën e Pogradecit dhe që në fakt është një problem mjaft i madh, jo vetëm për banorët, por gjithashtu edhe për bizneset që ushtrojnë aktivitetin përgjatë kësaj rruge. Në kuadër të 68 vjetorit të lindjes së piktorit Gjergj Lako, i cili u nda nga jeta një vit më parë, qendra kulturore Pogradec në bashkëpunim me vajzën e Gjergj Lakos hapën një ekspozit pikturash të titulluar Lulet e Lakos. Në kuadër të 68 vjetorit të lindjes së piktorit Gjergj Lako, i cili u nda nga jeta një vit më parë, qendra kulturore Lazgush Poradeci në bashkëpunim edhe me vajzën e piktorit të mirënjohur pogradecar organizuan një ekspozit me pikturat e ti të titulluar Lulet e Lakos. Një emërtim i tillë pasi ekspozita përmbante vetëm piktura me lule. Pjesë e këti aktiviteti përkujtimor ishin edhe të afër miqësi dhe dashamirës së pikturës e Lakos. Lulet e Lakos në mungesë të autorit është një ekspozit e heshtur. Fjala ju takon luleve. Ashtu si në 1800 në gjuha e tyre ka bërë të lidhë nevoja për të njohur këtë gjuhë si një mënyrë të veçantë komunikimi në termin foligrafi. Ato janë përdorur simbolikisht gjithmonë për të shprehur ndjenja dhe mendime kundrejt të cilave gjuha verbale provon pamundësinë. Ideja për të sjellë një ekspozitë të vetme lindi si pasojë e nevojës për të shpalosur para publikut të ardhshës sa më të plotë këtë pasion të vazhdueshëm. Së bashku me magjinë që provonte sa herë që qëndronte para tyre i ngazolluar, me dëshirën për të përcjellë mrekullinë e ndjerë edhe tek të tjerët, duke bërë në këtë mënyrë të pavdekshëm motivin mbi telajon e bardhë. Frymëzimi dhe pasioni për të pikturuar lule ka burruar vrrullshëm tek Gjergj Lako gjatë gjithë viteve të krimtarisë së tij artistike. Ato kanë qenë një temë konstante tek e cila i kthej vazhdimisht. Nuk mund të mos fliste në këtë përkujtimore dhe miku më i ngushtë i Gjergj Lakos, piktori Anastas Kostandini, i cili ndër të tjera kërkoi që Galeria e Arteve të marrë emrin e Lakos. Si tani e kam parasysh kontributin e vazhdueshëm të mikut tim Gjergj Lakos, i cili ka bërë një kontribut të jashtëzakonshëm në këtë galeri, unë do kisha dëshirë që kjo galeri ta kishte emrin e tij. Do të ishte një gjë
e dur. Dhe ambjente tona publike më të respektuara, si që mund jetë parlamenti i qytetit, duhet ketë veprat e ti, veprat e lirat e ti, të mbrebulushme dhe plot poezi, për të treguar që ne nuk jemi të egrë dhe nuk janë, institucionet nuk duhet t'jenë një gjendje pothuajse të mjeruar estetike, por duhet të kenë veprat e njështrave të. Ekspozita Lulet e Lakos do të qëndrojë e hapur për disa ditë për të gjithë qytetarët dhe ardhdashësit të cilët duan ta vizitojnë nga afër. Furtunë në shkarkimesh kanë përfshirë burgun e sigurisë së lartë të Drenovës në Korç, kjo pasi në ambjentet e të burgosurve është gjetur një sasi lëndë narkotike e llojit heroin. Një sasi droge është kapur në burgun e Drenovës, ndërsa përpasoj janë shkarkuar disa persona. Burimet të bëjnë me dije se droga do të futej brenda tek të dënuarit, ndërsa për këtë arsye 10 persona dhe punonjës të burgut të Drenovës, sipas informacioneve, po kalojnë në sit nëse kanë pasur dijeni për futjen e lëndës narkotike apo jo. Sipas drejtorit të këtij burgu, Robert Kodra, lënda narkotike ishte fshehur në ambient brenda, por pa arritur të futej në regjimin e burgut ku janë të dënuarit. Në bazë të informacioneve të siguruara ka shkuar më tej Kodra, është bërë i mundur zbulimi i sasisë së lëndës narkotike, e cila ishte mbështjellë me qese plasmasi pa arritur të futej në dhomat e të burgosurve. Prokuroria ka shoqëruar disa policë të cilëve pasi janë marrë shenjat e gishtave janë lënë të lirë. Për momentin nuk ka asnjë të ndaluar, tha më tej drejtori i burgut të sigurisë së lartë të Drenovës. Duhet thënë se ky nuk është rasti i parë i tentativës për të futur lëndë narkotike në këtë vend dënimi për persona me rrezik shmëri të lartë. Sasia e drogës së kapur është 12 gram lëndë narkotike e llojit heroin, ndërsa burimet thanë se është shkarkuar shefi i policisë së burgut të Drenovës, Adriatik Parizi, dhe 7 efektivë të tjerë në varësi të tij, por drejtori tha se zyrtarisht nuk e ka një informacion të tillë. Partia Demokratike e Korçës në një deklaratë për mediat ka denoncuar faktin se godina e ish oficerve në Korç po i kalon Partisë Socialiste. Sipas Partisë Demokratike, kjo gjë bëhet për interesa politike. Ministrit dhe bashkia Korç po bëj rokat me shpinë e oficerave të qytetit të Korçës. Një lojë që ka në epiqendër bashkinë Korç dhe interesa politike, ende të pasbardhura, por që nuk dihet se kur do i dalë tymi. Shtëpia oficerve, dikur pron e qytetarve korçar, pas viteve 90, mbeti në pronësi të Ministrisë së Mbrojtjes. Në vitin 2012, kjo ministri i kalon Ministrisë të Arsimit dhe konkretisht në përdorim Universitetit të Korçës për më shumë hapësira mësimore. Por, në qeverisjen rilindiste, në vitin 2015, Universiteti i Korçës e humbi të drejtën e përdorimit të godinës, sepse Ministria e Arsimit ja kalon në pronësi këtë godinë Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe Rinisë. Me pretekstin se Bashkia Korç do ndërtonte një qendër rinore, si dhe krijimin e hapësirave të nevojshme për Agjencinë e Zhvillimit Rajonal. E sot shohim që kjo qendër inekzistente nuk ka as projekte sociale dhe as rinore, as plane të pretenduara zhvillimi dhe as marrëveshje ndërkufitare që të kërkonin kaj shumë hapësira, zyrash dhe ambjentesh. Në këto kushte, natyrshëm lind pyetja, pse gjithë kjo rëmuj, transferimi pronësie nga një ministri në tjetrën, të gjitha lëvizjet nuk e kanë justifikuar asnjëherë qëllimin. Por loja e lëvizjeve nuk përfundon me kaq. Sot, godina e shtëpisë oficerave, me një vendim qeverie në mars të vitit 2017, kalon në varësi të Ministrisë të Brendshme. Asnjë shpjegim për këtë lojë, asnjë arsyetim logjik për efektivitetin e përdorimit të një prone publike në zemër të qytetit të Korçës. Logjika e vetme është logjike e pushtetit. Ata që mendojnë se e kanë në dorë Korçën, vazhdojnë pa skrupull të luajnë me pronat e saj. Një zë me dyshime shumë të arsyeshme, që po qarkullon së fundmi e shpjegon gjithë të rëmuj. Thuhet se duan t'ja japin këtë godinë Partisë Socialiste dhe nga Korçë. Por, a vlen PS-a më shumë se universiteti? A vlen PS-a më shumë se qendra rinore apo se Agjencia e Zhvillimit Rajonal? Ne besojmë se jo. Populli i Korçës besojnë gjithashtu se jo. Ne besojmë se kjo proni shërben shumë më mirë qytetarve korçar si universitet se sa si seli i partije. Ne besojmë gjithashtu se kjo pron i shërben më së miri Korçës dhe popullit të saj si qendër rinie apo dhe si zyrë e zhvillimit rajonal.
Ne do të, nëse kjo do të jetë e vërtet, atëherë korçarët do të kuptojnë qartë sepse ju mohua Universitetit të Korçës ky mjedis. Sot nuk e dim se ç'do të ndodh në godinën në qendër të qytetit. A do i dhurohet ajo PS-s? Urojmë të mos e glabëroj arrogancë e pushtetit nga e cila ditë për ditë shohim se si humbet identiteti i qytetit tonë. Urojmë që ne të jemi gabim. Nga Korça, ministri i bujqësisë Edmond Panariti u shpreh i kënaqur që po hidhen hapat e para të opozitës dhe mazhërancës për një dialog për zgjidhjen e ngërçit politik, ndërsa ministri Aklajda Gjosha tha se zgjedhjet e 18 qershorit duhet të jenë gjithë përfshirëse dhe së bashku me opozitën. Pra është koha e bashkëpunimit. Dhe Korça jep këtë mesazh të rëndësishëm që pa bashkëpunim nuk ka zhvillim, nuk ka integrim. Unë jam shumë i gëzuar që shikoj elementet e para të frutshme, do thoja, të një dialogu, dhe pse jo shumë shpejt edhe të një kompromisi. Nuk ka rrugë tjetër, vetëm se ulja në tryez, shkëputja nga retorika agresive, nga retorika paragjykuese, nga pozicionet e ngurta, të cilët nuk i shërbejnë frymës së dialogut, të jeni sigurt që të gjithë palët janë të ndërgjeshme, që në fund fundit do të duhet të ulen në tryezë për të gjetur një zgjidhje ku të mos kemi as fitimtar apo triumfues, po as të humbur. E rëndësishme është që të fitojë Shqipëria, të fitojë stabilitetin, fitojnë proceset e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, të fitojnë reforma të cilët duhet të ecin me ritmin e durt, mos kemi vonesa. Ajo që është më e rëndësishme është të rikthejmë besimin tek njëri tjetrit, të rikthejmë opozitën në parlament. Lëvizja Socialiste për Integrim ka shprehur gjithë predispozicionin e saj për të qenë pjesë e një aleance në koalicionin e majtë. Po sigurisht për ne më e rëndësishme sesa koalicionet është stabiliteti, është koezioni social dhe kësaj jemi përmbajtur që në fillimit dhe i përmbajmi në vazhdimësi. Këndvështrimin tim, presidenti i Republikës duhet jetë figurë konsensuale, e pranuar dhe të paktën jo e kundërshtuar nga palët të cilët janë të pranishën në parlament, sepse është simbol i unitetit dhe i bashkimit kombit dhe garanti kushtetues. Shikues të televizionit Sot 7 me lajmet nga bota shnuam dhe fundin e këtij edicioni, për para se të ndajemi, ju kujtojt adresën tonë të internetit sot7.al, ku mundan nishtë aty me lajmet dhe zhvillimet të më të fundit minut pas minute. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.